nona po pagonisë të ta, në ka vrot gjallën për shtetë. I akuzuari, Shaban Gogaj është fajtor për vepër penale të vrasjes nga pakujdesia nga neni 181 të KPRK-s, si dhe vepër penale mbajtja në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve nga neni 374 paragrafin të KPRK-s. I akuzuari, Isuf Cacaj, është fajtor për vepër penale mbajtja në pronësi, kontroll apo posedim të paautorizuar të armëve nga neni 374 paragrafin të KPRK-s. Se trup gjikus, matutje, a gjukimi do t'a ledzu në kurion, përshkak se kemi me ledzu, ju rrinin kom një lutëm, dhe risa unë të tham një kurion. Familia ka prit tepër kesh, bële bashkë familjarë, nona, baba, gënisë të ta, në ka vratë gjallën për shtë. Da, për t'i besojnë a sistemi drejti. Mirë, po, kjo vendimën e nuk me ditë në krysha kanë ata. Ata kanë në dhejë që në sokën, po kanë në dhejë gjukimin mirë. Mirë, po, vendimi ka qenë skandalës. Veprën penale, vrasin nga pakujdesia nga neni 181 të KPRK-s. Pas rikualifikimit të veprës penale, i akuzuari në fjallën e ti përfundimtare ka deklaruar se e pranon fajsin për veprën penale të vrasis nga pakujdesia. Gjykata me këtë rast e kishte pranuar fajsin të akuzuarit. Rasti që e kishim me vite, pëtuj se 4 vite me duar në drejtim, sot mori një epilog që për mua është drejtësi pashka se sankcioni mund të kaloj kufit ligjor e për cilin të diskutoj më vonë. Rëndësishme është që për mua ka qenë një epilog i pritur, një epilog i merituar, mendoj se kjo është drejtësia